Kuj? M'ja marr familjes se ja kam dhënë bukën unë asaj. Unë kam dhënë Ja ke dhënë bukën? Po. Ka gënjy pra, ose o, i ta pra, i ke mua Nëse është e vërtet se ka gënjy, Zoti ja lëshoft inshallah sonte. Ah, Zoti e pa Zoti, të shiko Lex pa Zoti. Lëni këta Zoti ja çoft, mos ja çoft. Kam çu këtë letrat, këtë rekordet e saja, qysh ditën si ka hi në Amerikë. Po plak. Gjë këtore, ka dal i nanë shtu, tu kaj. Edhe dal ta shaj unë atë nanë, mu më duket se më kanë të shah vetën teme, se unë si maj O shok, të ti ndash ti ndash me dal i mi e shaj e shaj ti me shah shan tan ditën, me shah se ka shah kush. As unë se kam shah, as kërkush, as i kam thënë kuj me e shah. Unë kam dalë dhe kam thënë që për mu e kjo vajzë nuk është të smur, ka thënë doktorit që në shtëpi, ka mes me tana muhabetet e doktorit, me tana letrat e doktorit. Për sa orë ta dhanë përgjigjën e? Një sekond, më vëlla, se jam live. Edhe ti Për sa orë ta dhanë përgjigjen? Për sa ditë? Sa kohë? Urdhno? Kur i ke çu te spitali, sa orë ta kanë dhënë përgjigjen? Për 3 ditë e kanë qitë jashtë. Ka ardhur doktori ka thënë ti shkon në shtëpi nuk ke smundje në trup. Edhe po të tregoj, Presbyterian Hospital në kat 10, ku është vetëm për kancer dhe për leucemi. Doktori e ka emrin Justin, e keni po, aty është alo, e kam hek në fakt videon, e kam private, e kam kartën e doktorit, ta kam thonë ty në privat, merre kartën o shok, jepi ati që pas ka shoqata, ta thirri në vë doktorin drejt në Pa i telefon. thot s'ka asgjë, thot ore, nuk është se gjë, duhet me prit atë tjetrën, ty të O kam shok, gjithë. unë të kam dhënë lej, unë të kam dhënë numrin e doktorit, ka vizit kartën o shok. Merre telefon o vëlla doktorin. Thuj ati zotnis, me si ka ke moj më shumë se na, si e kena 20 vjet në Amerikë. Po ai E ka shkojmë. 20, ka do 5000 smunje më. Po e të bëjnë më 50.000, unë jetoj në Amerikë 20 vjet, unë e di qa spitali i Amerikës, qa më intereson mu sa smunje ka baj. Unë po t'jap kartën e doktorit, merre telefon të zotëri doktorin, a janë këto rezultate që ke zjarr tujat, a janë këto rezultate, a është kjo vajzë e smur, se e bot këtë gjë. Jo, nuk kam bërë gjë. Ok, ore, fix. Një ashtu është, spitalet që kur je me diagnozë tron, se po ta shkruajnë edhe njerëzit, kur e ke diagnozën, kur e çon dikën në spital në Amerikë, edhe thua është në gradë të funit, është gjendje të keqe, është gjendje e operimit, edhe i jep me ato pretendime që kanë ardhur, ato spitali më në 24 orë vëjtu në New York ti nxjerr tana. Ti nxjerr maksimumi 48 orë. Ti nxjerr të tana, thot je në rregull ose rri këtu në spital. Nuk ka spital New York City o shok që të nxjerr ty prej spitalit jashtë për 2 ditë edhe të nisë në shtëpi, qoftë se je i smur. E këtë po ta garantoj unë, e pyet këtë dushti kush jetoj në Amerikë. Nuk ka spital në Amerikë që ty të qet në rrugë, qoftë se ti je i smur, edhe je në rrezik. Harrojeni këtë. Ju pritni letrat e Sami Dubai, e pritni letrat e mashtrusave sa doni. Unë po ju flas me prova, me fakte, i në Amerikë, e na 300.000 shqiptar, jajnë ato që i frekuentojnë spitalet për ditë edhe të dalin e të më thojnë mu kush jeton në këtë vend që jam të rrajtun, ose që jam të foli fjalë për tjetër. Unë nuk kam nxjerr asnjë gjë prej vedit. Ta janë tëna prej doktorats, prej spitalit Manhattanit. A është blloku GoFundMe? A është në freeze, po, i frizëm. A janë Si të shkullet thonë. njerëz mbrapa? Pak, alo, kanë shku. Kush e 10.000 ka në dollar. dorë me kthy lekt? E ka pas në dorë ajo me kthy lek, tash se ka në dorë ma. E qa duhet me bësh tash? Të shpritet kur t'i kthejnë vetë GoFundMe, ose kur të marrin vendim. Mundet, qofse ato e bajnë, futen kështu dhe me thonë, të ba kundërshtime, gjana, rrin, mundet me shku me ditë. Se duhet me pa dhe anën tonë që kena ba, që e Po me kena... dasht ato me ma lëshu atë GoFund, qa bëhet? Me dasht ato me lëshu GoFundin, i shkruajnë ata GoFundin, lëshoje, okej, jemi shëru, me lëshohet GoFundin mrapa. Për momentin ato nuk e Vlla, kanë jam opsion. live, o vlla. Një sekond. Nuk muj mo. Nuk muj mo. Pasha Allah unë dhe i pagujen ato lek. Nuk muj mo. Kam 10 ditë. Po më shahen fëmijët, po më shahet familja, po më shahet gjithçka, tu dasht me bo mirë. Nëse keni mundësi, e nëse më shihni, shtypni atë pulsan mrapa, por kura, po nuk e pagujta. Unë, mi qoni letrat edhe deri në fund do e qoj mrapa në prap me këtë që djalë si ashtu. Do ja qoj prap ato letrat e tuja dhe do kërkoni edhe ju drejtën tuj, qoni ato lek. Qoni se ma mirë sun pres 10 dit, unë kam humë par mram një 380.000 diku. Nuk më rruhet leshi edhe për 300 e sa. Kena pas telefonatën, e kam fut me djalin që ka investu, që ka kontribu 56.500, e kam fut në grup me vajzën që është. Dhe dihet se kush është ai person. Unë për veti s'un bëj lojna dot me ta. Unë s'bëj lojna dot me ta. Unë shok e kam, po me bo lojna, më del lojë e madhe. Kështu që, pasha Allahun, jau paguj Aleksi GoFundin. Me shatan si të ka thonë, Eli, ja kam thonë emrin, nëse je tu na pa shok, e din se kush je. Kështu që, Se e kam gjunin me me telit si pa të thonë, kush është ai shok prej burgu. Po, që ai është i thash. Edhe Jo, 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 prit, një gjë edhe herë me emrin. E thonë një herë, e Kush janë ata shokt, ata shokt prej burgu, se ki pas disa atë natë, si thash, që janë disa shok. Po, e ti e din se kush ka kush ka fut. Ta kam Po mirë, tash mbrapa ma ke thonë, okay, e ruaj Zoti. Po, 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 s'jam të të s'jam të të po. vu faj, jo. Po unë ta thash që ta dish se kush është se unë s'munem me përmend se s'du halla as probleme se burri huj ka hy me bo po. mirë. Edhe kur më ka marrë se unë thash. Okej, okay, por edhe unë kam dalë këtu, shok no, no, për burrin e huj. Ore, nuk ke faj. Për burrin e jo. huj edhe për tash, edhe për tash është një time si ka hell lek një të GoFund. Po bre, po nuk ke faj, ose sa të thonë kush faj, po sa për me sqaru që e din edhe Eli kush është. Qëtash e din, ja kam kallzu burrit huj, thash që filani është. Edhe me filanin a kanë në telefon, aj, ajo ka hy me filanin në grup e ka folë. E i tha, oj motër, ha, kthejni ato lek, jo tha unë s'du të dalë të kesh te publiku, kthej ato lek se do t'i jap shoku po që e smu. T'i jap unë, me gjitha Aleksin do i bëjmë gjysë për gjysë. Kush që ka ky, është kardar, që ai është, zhulaq, di bëj live. Shko gjeje ti se kush Unë nuk i maj anë, o e, për zotën, jeni gabim se, se i thu edhe ti, o zio, unë jam tip bre qifsha rob, jam tip se s'un ju bim qafë se më vje keq. Më vje keq se thom me vete, me bon si me dalë, shia roptër, s'ja fal vetës morë. Shikoj ke ta çova, ta çova në WhatsApp denoncimin asaj, se tash s'mujta me gjetë gjetë në telefon tjetër. Dhe më thonë, shif, shif, se çfarë intriget, se çfarë shpifjesh ka bë në spital në polici, mas që ka ik prej shtëpisë teme, ka shku prap të njëjtin në spital edhe prap e kanë qitë jashtë, me, me në dy orëve. O vlla, a më the ti bre, ke tërheq lek mrapa, a telefonata që shtu el? Po, ata çova me screen, me screenshot që ma kanë çu ata, ata çova, ata kanë çu regjist, ata kanë çu regjistrimin 45 minuta të thonë e ama. E pa. Aleksi hodhi ai mori vetë ç'a t'i bëjmë. At, ati çova. A e kanë gju? Ati çova mirë, mirë. Të emailit, e ç'a të bëjmë? Mirë, valla, unë, unë aty kam çu me prova. Po mër burr, po edhe unë ti kam çu me prova se mi ka kthy GoFundi, ç'a të bëj o vlla? Mirë, valla, ti ti ka kthy GoFundi, unë aty çova me prova ç'a më kanë thënë ato mu. Ku kam faj unë? Mu më tha zoja, mu më tha zonjusha, mu më tha zonjusha, Aleksi i mori lekt mrapa. Mu më tha e ama, e ke, e ke voice si ta kam çu 45 minuta, e ke, e ke një email të Rudiani, kur nana vetë thot, po që ti bëjmë në Aleksit, veti hulli, veti mori. Po unë jau çova se që është, bre. Po pra, po unë po të them ç'm kanë thonë këta, i ke me prova. Okej. Çka ke bë, çka ke bë ti? Po, a u kuzova okay. edhe për çat punë? A u kuzova edhe për çata? A nuk, uh, o akuzove, ke marrë lek mrapa, okej, okay, si ke marrë, të janë jo, këty vetë. Jo, nuk i kam marrë lek mrapa, jo, mik. Lek... O shok, unë të kam çu ç'm kanë, ç'm kanë, Thonë uh, zot të e lekëve, jo të zot se ata s'janë zot të lekëve më, po ç'm kanë thënë ata. Në Disa, disa tjerë, TikTokun tem në Shife. social media. Janë kthy një 11.000 dollar deri tash, që ishte janë kthy lekët e tuaja, aty ka kanë 382.000. Tash është 369. Janë tu kthy lek dal ka dal, se është shumë e madhe, nuk i kthen kush 300.000 për i herë. A kupton? Po me dasht ato i kthejnë direkt. Me dasht ato tash për mendimin tim nuk kanë më Ore, pse nuk i denonconi? Ore, pse nuk i demaskoni? Rob të shtëpisë i demaskoj, i degjeneroj. Po unë pres letrat, o shok, unë pres ato letrat atyneve, i kam thënë burrit huj, ti bi unë letrat atyneve, verifikoj ti se ti je në Amerikë, ti e di ma mirë, shtash i kyni i kësaj loje, do të ma shu lojën deri në fund, edhe, Po, jo s'ka për demaskoj. letra tjera, po i kam vjeni në adi mu, shok me ty, se kam një javë të bëj këtë muhabet me ty, si në privat të shime edhe në live. Ore, e kena nimu, o plak, e kena nimu, Po, or plak, e kam kena nimu, nimu po, e njerëzit. kam nimu edhe unë si ti, mo, e kam nimu më shumë se ti. I kena nimu, në gjuhën shqipe, i kena, i kena. Po, unë e më shumë se i kam nejt deri në 4 të natës si shkardhap në kam të i çu edhe buk, të shtrati e të mashtru mu. Si njënës si tjetrës. Por, po, se ti e ke vujt, për atë punë ti je i revoltum, kurse unë s'jam i revoltum, se s'e kam vujt. Ti e ke vujt, o mek. Me ty jam. Se ti e ke vujt, e kam thënë edhe në live. Ti e ke vujt, normal sa acarohesh. O vlla, ta kam çu raportin i tërë se e kam përkthy në E shqip, ta pash, kam tash, çu, po. ta kam çu në WhatsApp. O vlla, shife qa bën vajza bocë, o shok, kjo sa ajo ishte e smur, një gjë më vlla. A ka ik prej a ka dalë prej spitalit me datë 22? Doli, Si maj prej më. spitalit me datë 23, më fal. Doli prej spitalit. Erdhi në shtëpi. Okej? Me datë 24, vlla, ik prej shtëpisë teme me 7 valixhe, shkon prapë në spital. Po të njëjtin spital që e kam çu unë. Hyn mrena në spital, mban mu denoncim mrena në spital, vjen policia, bëhen këtë grumull, prapë i thojnë doktorët, ik në shtëpi se je nuk kena pse me të majnë në spital. Pse se majtën kur shkoj pa mua vlla në spital? Shife letrën, ta kam çu e ke i tash ta çova në WhatsApp. Lexoje, jepja diku e ty ta lexojnë më. Pse? Pse më shok, me datë 23 dole prej spitalit, me datë Ore, si 24 familje s'janë të mirë, si familje më rob shtëpie nuk janë ish të mirë, se kam hangër të shame, s'kan dalë me boj video i senër, s'kan reagu kundra me dhe turp t'ju vinje, ja zek ju qoft, mas i kanë për me fol, ka jo familja eme nuk shahet, por për ju. Që ata ta dini shta boll mirë, një video një sen ma e bon, turp t'ju vinje, ja zek ju qoft. Rob të shtëpis, o lok, o zio, mos më shkruani hiç se s'më intereson se s'ma ha kari bash hiç, se shtash ti po foli edhe bash se mu nuk ka pi dhone si më kontrollon, bash turp t'ju vije, ja zek ju qoft, një sen, as sedër, as kur gjama, si ka puna qështu, po foli edhe unë. Turp t'ju vije si familje, se një sen se familja eme me hangër qame, por bythën tuj, jo rob të shtëpisë, se për moment shtash ti jam të acarue në unë, edhe turp, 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 ja zek ju qoft, turp t'ju vije. Se jam sha 10 ditë, një sqarim nuk i keni dhënë popullit, as nuk i keni dhënë mundësinë me fol i sen. Ja zek ju qoft, nëse ka dalë zotnia me fol, ai do ju do i ke me mbrojt mu, se nuk më ha kari pa shishër të motrat. Se s'pres mo as letra pa të shirë me gjithë doktor e me gjithë krejt. Se turp t'ju vije, se ajo familja të sha emja, jo e juja. Të, të familje moj të gjenerume nuk kish pas rëp të motrat. Mos i të doni qështu, familje më të degenerume nuk kish pas. Ja. Familje më të degenerume. Edhe 100% edhe mund t'jeni fajtor. Po janë, Mos mo, e doni janë. qështu. Qështu po vaj jap, se një sen nuk keni dal me bo, se mun jam sha ashtu. E kam majt gojën myll, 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 myll që cau. Shko herë se s've kanë për familjes teme se s'ma kari. A hala s'keni dhe kreta. Te i pari te i funit se u qiro punë.